imen, zhvillimin, ndërsa të tjerët janë mund t'i quajmë për demagogji, fjalë të kota, premtimet pa mbajtura dhe nxitjet për çamin e urrëtisë mes neve. A keni rival në këto zgjedhje? Po shiko, na im gor këto zgjedhje bind shumë për me ndru çosin e qeverisë në këtë vend, me bo Kosovën ma mirë, me afru i qeveri ma të mirë, me bo ma tjetushme të Kosovës, me bo ma stabile, ma shumë alat, me këthy pra në rrugën e duhun, dhe me ndoj që programi ju në kome gjithë mështetje, gjithë parti tjera garojnë për pjesën e vetë, është e drejtë e tyne, por na kemë për detyrë, sa ma shumë e komunikum me njerëz, si kur në këto orë të vona, për me javë spjegu vizionin tonë, programin tonë dhe me ju miftu mu bashku, mu po pjesë e ekipit Bedri Hamzës. A është figurën e fikuse brenda partijës, tash Bedri Hamza, pa, për pas parasysh edhe organizimin e fundit? Është, na kemë ndu gjatë këtë punë, ka qenë lideri partijës demokratike, cili mas shumë analizav ka mendu që dhe ka vlerësu, që dhe ka propozu zëdin Hamza që tjetë kandidat për kryeminister. Ai me vota unanime në gjitha strukturat e partijës demokratike, është caktu si kandidat për kryeminister, edhe konim shtetit jarë zakënshme, jo vesh për dhe kësë, po edhe shtetarve, edhe njerëzve pa pozita, edhe votuzve që kanë votu parti tjera politike, që bashkohen rëthi për me bo Kosovën matë mirë. Kosova mundet, ka potencial me konë ma mirë. Nuk kem asë një arsye që njerëz të Kosovës me shkohen kratësi. Shambull, unë gjatë akime më kamenit që kam pos me shtetarë, kam pos që mira vesh shkohen punu në kratësi. Ta me kratësi në kem do në gotit një të një stëri. Pse du të me shku shtetarë të Kosovës? Nështë ta nuk mujna Zvicrën për 25 vjetë me konkuru, po kratësin mujmë. Por në nuk dini se mund të fajsojmë partijin për shtetë, sepse kjo ka veç 5 vite nëse mund të cekim së mandat. 7 vite kemë qeverisë na krejt kuën, do më 7 vite ka drejtu qeverin për DK-ja, që ato 7 vite mujmi të përmen imi suksese, do mëna atyre s'ki që e përmen. A ma përmen ti mu një arsye pëse du më krenu 5 vjetë kje qeveri. Në këtë rast nëse ta zëm kështu, që kjo qeveri krenuat me sovranitetin në këtë rast që ka shtri në pjesën veriore të vendet? Jo, sovranitetin ka shtri Partia Demokratike. Aja ka orë dhe ka gjithë Kosovën, ju kujtojt fjalimi Zotit Veselin ku vend, ja kem dërzut plot me institucionë anë e kanë Kosovës, përfshjede në atë pjesë veriore me integritet, me dogona, me gjitha institucionet aktive, së të kemi situatë shumë atë brisht. Gjoshi, e kemi pa që... Për shambull, liderët që kanë qenë në hetësi të Partisë Demokratike, u përmendën Thaçi dhe Veseli edhe në konventën e fundit, me gjitha të kohëve fundit, edhe pse është në pushtet lëvizjave të vendosje, vazhdon ti akuzoj, ti kritikoj për gjërat ndryshme, kemi pas të zëm rastin Dehari, Sami Kurteshi ka përmend direkt dy persona që janë në proces gjyqësor, qysh po tentoni ta kapitalizoni edhe rëndësin dhe pushtetin politik që kanë Thaçi dhe Veseli aktualisht, por edhe me këtë diskursin për gjenerata që ndoshta nuk i kanë mri t'i kujtojnë politikat e tyre? Pa shmangë shumë sartë përmendet Kosova, tuk mund të mos përmendet roli Zotit Thaçi dhe Zotit Veseli. Mungesa tyre nuk vrejtë vetë në Partinë Demokratike, vrejtë në këtë Kosovën. Ata janë ty e bo sakrificin e funit për këtë vendë. Janë duke mbrojtur të drejtën e Kosovës, në botë cilës edhe ka shpol pavarësinë e Kosovës, edhe ka njovë gjënë dëja, luftën e drejt, e drejt për liri, vetëvendosja së dhe kodë gjithë pushtetin Kosovë, edhe i ka taku punën e parë me zbordë rastin e Zotit Dehari, nësë ata vetëm kanë pas dilema, e ka me inteligencë, me polici, me ministri drejtsis, me për tjertë kuvendit Kosovës, me president, me kryetor kuvendit, nuk ka pas kur kush pushtet së kosët vetëvendosja. Minimalisht, jo me lujt ping-pong që në tornej, e ka posë për të tyrë me dolë me sharu këtë rast. Apo i bjen që ju po erua një pak, do më thonë, edhe fjallorin tuaj edhe diskursin tuaj në raport me këto akuzat vetë vendosës, që është në pushtet. Që nuk po i atakon në shumë në këto fjallime. Ke shumë i qartë, ata një pik moral me posë, e kanë gjithë pushtetin sëtë, ishtë doshë me zborën këtë rast, nëse kanë dilema për këtë rast. Kanë abuzu me atë rast, vazhdojnë me abuzu me atë rast, vazhdojnë me abuzu me atë familje, është në dërgjegjën e tyre. Ne kemë një program politik i cili i bashkët qytetarët i Kosovës, i bashkën votusë në Kosovë, edhe kome shenu i rezultatë mirë, edhe kome bo Kosovën matë mirë masë në shkurtit. Për këtë domo, ju vetëm e kemë besimin, po kemë edhe angazhimin, edhe punën, edhe du të kemi përveç programin politik, që është jashtëzakonisht maj mirë sësoj gjitha partijë politike, një kandidat shumë maserja se këtë partijë politike, do të kemi listë për deputet mirë, do apojmi fushot,
miret moderunet që komi bashku njerëz, jo mi ndo njerëz. Ndërkosa jemi të ish udhëhecit e UÇK-s në këtë rast edhe ish udhëhecit e Partisë Demokratike, një dilem ishte në konvent që e patë të shtunën, a ishte prezant edhe djali i Hashim Thaçit? Po, në dëgjova gazetaren ka foli këtu, ka qenë dy djem të Zotit Veseli në sol, po, ata dy gratë kanë qenë vizit në Hogë, që është do t'jem edhe në vizit në hanën e të martën, e që është edhe gjatë timuji edhe kryetari partisë, ndërsa djali i Zotit Thaçit ka lëndim, kanë qenë vlazrit e Zotit Thaçit në konvent, familjarë të jirë tyre, e ka një lëndimi cili, nështë asë kështë taku, për me se vetëm e bot tem... Peqar, vetëm se është përfolur edhe... është i shtrira, nga një lëndim në kam, nga një ndërhyrje në kam, që nështë nuk është nevojshme, sigurisht. Person private. Në këtë rast i përmand edhe vizitat që do t'i keni në Hagë, a konsultuani edhe për çështje në nivel të Kosovës me Thaçin dhe vizitat?